Pash pa, shkoj të dit si, si era. Ku për jam shefën e kamë? Si e të? Kull shohet kënë nga ndajsi. Și ce ce pie, ca ză. Cu el șova. Ce ca camera că te pic, ce se te pi me leș, ce l cu le pre. Ia, vezi că lulia e jon de farsi, bes me leș. Te pia, ne mai se ce be. Vor mă să habit, mă să ce be. Jo, valohi tepi, ku i gjon këtë tepi atë për gazta, ku, ku sa leshin e paska, ku së që i pëshin që paska. E ty be, pa i pëshin se lo me të bo, në vizlë im. Hej, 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 nale, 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 mori, nale. Qa ki mori që pa bërte që e të rani? Nale, mori kit. Fshisa e normal ti me pikë të saboj që kështu fshisën. Qa ko lidhe, mari që është saboj e më që pa fshi. Mori të ranove këjshi nuk në shuhë në gjosh saboj të fshisa. Që të këjshi, ma i se kam njetë me dollën për këjshi me fshi, une sa lënin të më për fshi, pa që i që ki, po i ty në vend që me thonë fale me nërës, që po të animaj, që që për fshi ti thue, Mori, nuk ka puna faliminirë që pëtë animoj, e shpëtë animoj, po fshisa o ka bëzhurëm, këjshini qoven kom. Muri dhe të fshinë edhe ata ku shpi nalë që apë ju bëjë në kajshive? Muri edhe ata fshinë, po nuk fshinë të pikë të bëjë, do të ma vërë me fshi. Muri ditë po shkojnë qërë e s'kem pa fshi me pas lajiz me në të na unë pëmaj. A që kam punë me ditë, mojë në zdo ditë fshi, po ju në gjosh të bëhet. Gjysh, mojë që kam punë me ditë edhe dhe ditë vjen azimi me nuse, me arme në gjithë zhëllë. Ku, mori vjen azimi me nuse? Banesh, mori që të kanë në orë me i, në po shem, pa tja e tja. Ja, për që, për tja, për që ta e që me fshia? Po normal se më orë me në gjithë kështë, që shesha e nusja nazimi të past, atë banis, si qibrit, si kuti e majke, edhe, ja, je budalit. Qa ki? Kërkosh në këtët, shkum të nanushit, gjithën banisin e nanushit lukë, po këtë të banisin e lulles, jasë më djejnë, atja e shka e ta. Ata pos një kafe kanë marrë me pikë këto edhe kanë mja thirë për katon se kumë furën e me nazimin. Ne e këna bo plan me shku në katon me nejtë. Kosh, mëj me shku në katon? Si të vje nazimi, unë e dale marrë në aeroport. Me ka marrë ke furën të me... Me nazimin, kumë furën telefon, tha vi me nuse lull, a vjenu merë në aeroport, i thash po, dalë të marrë në aeroport, edhe drejtë kina munisë për katon. E bëhë, ta jetë me vendosë ku me nejtë, ata në katon në mbanisë. Sa të më rejë që këtë gjikës, unë e vendosin këtë shpi, ku kanë me shku, ku kanë me nejtë. Ullu, ullu, mu zgullë shosëm të ranove. Nuk ki nevojë ti me fojrë me kërkan telefon. Asmi komanduet, e se komandant për komandant, jam betën e këtër në shpitajmë. Sa të më rejë që këtë gjikës. Ku ki drejtë të mi thonë azimit ki me shku në katën? Kur unë e kom fojrë në gjermoni me të kanë orë qita. O nanosh. A i normal ti, që po të ranohësh me pikë ca bojë? Kush po të ranohet? Ti muri po të ranohet. Ti u të ranohet e erë dhe këtu jetët me shtina, alalala, kësho kalë na i sem. Unë si mja mirë, tu e fshi banisë. Po ti mi shtina jetët me fshi, sa të loj velo qa o bo. Qa ko një dhe më banisë të emjëm, edhe ata dhe të fshi dhe të bojë që e dojnë, kërkuj në shpi përzinë, në shpi betëre. Asa ta mu mos të përzinë. Që dhe të njëre? Hej, ka dalë, mus mormoro, mus u të rano, mus luj, se njëri qështu kapitullon. Qështu i hupin me, ju, dolin ora. Ti po më shtin me lull. Une kom full me nazimin edhe tha, okej lull, ideja jote, shkum po më pëlqen. Që la ideja me i pëlqen? Ideja së unë i thash vit marrë në aeroport me nuse, e bina e marim në nushin, shkujnë në katon, këno që ma tjesh pia gjën e gatë, ku mi shti më i këto? Qëto, qëto. Ku, qëto, qëto. A ty në e këshën dhëmën tonë, flenë që atë. Që dhënë dhëmë, bre. E flenë salën. Që dhënë dhëmë, bre. Dhëmën e fjetë, e se dhënë dhëmë, që ka e ki. Jo, një jetë nuk e kam. Po më vjeshë shumë keqë,
ama dhumë temë s'ka shantë kërkush me flejtë. Qyshmë? Ja. Pa shpjetin me s'ka ka bo, ka ka shkru më bo gjaku dingu. Të dhe gjak, me qa kem pun me gjak na? S'kem pun me gjak? Ujti, ti je kanë kam shtim me hikas delet, që aty në dhëmë tonë kanë me flejtë, edhe ti flenë që të, unë në dhëmë temë. Jo, nuk pjallëshoj në dhëmën tem, po ti flenë që tu e ti jallëshon dhëmën tome. Nuk e në zanë dhëmën tem, se kom notë me metrë, unë e di sa është nazimi gotë, dhëma jam është, krevet jam 1.80, aja është 2 metra. Nuk e në zanë, a i shtekë që është idioli më bo, kërëllë aty nuk kanë. Në dhëmën tonë është super, ka u që është i malë krevetit që aty dhe të flenë, dhe të këna, që të kanë menajt një vjetë, dy jodhë ditë kanë menajt. Po mirë në regullë, krej, që e pjallëshoj shaun e dhëmën tem, që e pëbëj shazamre në mirë? Jo, që pjallëshoj, ka dalë mu zgullëshoj. Shore s'ki se gojta shky. Se me tarë su në qjallë që jeshtë në shpële. Që unë pjallëshoj shë a dhumën tam, ku të mi shti bijat me fmite, e di që si të vjenazimi tonë të rrugën, ta shë kishe me ponusët, ku ti kja jo, po di që amre thonë aeroplan. A në qka që mi bija, që a kiti ku në ku mi shti moj bijat që të të fmi? Ku moj që të, ku moj një krevet shtruhët? Një krevet? As kështruhët, asaj. Vesë për vjeti me menume. Kuri bu në zhivite. Noshin bijat me thmi, shkojnë ka të një morëm sëngjera, gjeshë sëngjera janë. Bile shtot, pa një unë i diska është se i rritavë në këbanë. Qa ta gjeshë sëngjera, për t'i shtrajë, tappe në koridore në këfë, nevoja dhe në të koridore në atje, se se pengojnë kërkojnë, a mi preze, mi tavolinë në sëngjera, për të mushëm të, për të shtrajë hëmë tonësik të nërë, se e dënë me ma bo mu t'i mu banesën këto lugë e me ma bo si me konë ahër t'lobëve. Se, po në këto me malterës këta me qita s'fasodjo, veç hiken së ndjerat edhe fshina që të qysh njësa me fshi, e dhe apet jetë banesa që cëfës t'a hekur. Këto e knoqki, ku është ajo me furta e këllë shume mja hek cuklat të pi. E qa me i këtë të pi me leshë shtë ajo nërmën ti? Qysh me t'a këtë pi, ku është të pia me shtërejta e këmë di? Jo, po valoj, për ma shtrajt i blinti, që ama i kështë të mëjë... Me lesh lepure! Kështë janë gjithë plohënin, s'kishtë dhe shplosi maqina, këtë shkym! Po ja kellë shumë matë furtën ato, shpicin matë furtën, do të me shpicin pak matë vogël. Unë e kështë qibë e njerë, që ishme i tepi me lesh... Nuk qibë e me lesh lepure të është kjo. Lepurosh, tepi lepurosh. Po maj me tesh lepa, mu nke gjitho ku ka lepër 4 metra me 3, po që e të fërë palidhë. E, kanë vritë shumë lepur, a këto jam kanë marrë lëkurën. E, pas kanë kip në meri. Po normalitit. Hajde, lule, hajde, unë e vëdali, që në sfati se. Unë e pëtë më shumë bëti plonë në vjetë dhe më zga bëti kërkanë. Hiq, kur, unë e gjollë, që ki gjikë gjollë, e ti mi thirë telefon. Me komanduje, jo t'i kime shkuat, jo t'i ka, pa më vetë mu pasha shpirë të nënësja, pa t'kallë dzej. Mori edhe ata po kanë qef me shku... Mori edhe ata po kanë qef me shku në katon, se katuni ma mire, ma gjone, ma ojri, ma i mirë të si më borgë. Nuk po, pa më në mësë me shku në katon. Dhe cilën ka dojnë, në gjumin me bo këtë. Nazimi tha po kom qef në katon me bo gjumin, se katuni ojri ma i pasën, se ma i përren, që pa më shte me përren. Ta s'po duha me nejtë ta unë e si di që është po mërët me rajtë në anushe atë. Ta e kështi tha në anushe në bërgë për zxalë e kështi. Ta është se kështi unë e ka që vërgë vërgë. Ta kërsas digitrën bateria në këzhin një asesa një. Jo, jo. Ajta ka botë i rrash se i ka orët këtë se unë e këmë fëllë me djonë. Ajta është në katon, katon, katonorin së në bërë që e likë, shuqajnë katon e ka venin, katon letë shkon, katon letë knoqët. Edhe në shumë jem plen këtë të vedi. Asë një, të nuk e po. Ti pëm kalë zamu, pasha zëti, mësëm bëti plonë në zezën për tamë. Unë e veqë e manazimin e që e në katonë e ti rëteru këto. Ti së më shpesh ku me borë aeroport. Unë e po të kalë zëj, mësëm bëti plonë e se pasha zëti, dojna me dojnë gazetë që shpesha. Po i nëryshës në gazetë nuk dilet, veqë që shto me ty tu. Mori ti që për dojnë në kitro e respekte, e me vjetër da vendosjële, pa dojnë me ty. Bira e mëno me kavollet kështë për bëj plonë atje, po kështë jemë e te, në shpit hu jetë i bëj. Ja, jë nërman me dje vetën ku je, gru e fisit. Unë e të zhollë ti bëj plonë në këtu. E ti qa e ti si gru e fisit, a? Unë jëmë shpit e, mëni u i bona 100 vjetë. E dhe unë e vëllaj me hjeka, e me ty a, ju 100, po 500 i këmbu me ty. 100 mi bëj fjara, bi. Ja, i shola me ty, ja. I shola se këm gatë me ty, e. I që mu të shofe, unë e bëdu nuk më kesh mu për këtë keshin ty. Une edhe për të një mëjë dhe për më vjetër. E fshi, une vetë nuk i nevojti me fshi, se une vetë e fshi. Qush ka palov që atje në dhëmë të une ka palej dhe pijame dhe qaj. Qush ka palov ti, une jëmë qune nuk flejmë, nuk jëmë në vezveselit, me rojë mu qune se herë teket.
gjumin pull, nuk e kamën e me lëshu, ta është klap me shkym. Shpo të thamë... Shumë merë mu gjumi, ma. Shpo të thamë, mori me flejtë, po ka pe pale ato tlinat e tua. Shpo. Pale, uta, i kam tlinat e mija, si këshirë kërko, s'kam pun me tlinat, dhe këshirë tlinat tua te. Si s'po dhja ta jenë si zimë, kërpicjat vega jenë tlina brega, që ka jenë të hongë dresin, peshat të hongë për gazta. Hmm. A u që frive? Në të marë gjumë, haj që ka flej, hisë më qofe. A ki mo me shtu diçka me? S'kam që me shtu në spota, me shtu as me hikë, kërë gjëtin, këtë gjëtë zere i mone, se shumë një kështë të fshi. Zotin në gëmi që apo të thëmë, vetë sa që i në katon të që i gërno që jetë. O, kërit, ki e dënë për te. Te apam kërcënur, që ka është kërcënur. Ka dalë, që të sovë, në rëvizën e të njërë. Qërë mund, me durë më sëmë qërë. Kërit, komikallu, a ti që apë bëti me durë? Unë e qësë me Unë qesë me duhet. Një gërdoja shpisë nga hongre. Largon që anjena se përshatë. Po, largura për largura. Që ata për largura. Apo që është të shpisë në muhi. Kërejt kom i kalzu, unë e gërnau që qaj e të bute. Vish për të kalzaj. Musuj se kum gërë. Kalzaj, sa ju bo budollë, s'pe dira zve që pa vletë. Hajtë për ma bëhë pa fërë që i kalzaj. Hajtë bëja për kërsnë është. Apo më bëshë sambotajë, s'ka, shantajë, s'ka është. As me full nuk den. Pini që i ca të kjerë... Unë e di, unë kërësoja di kape. Qëre mi ka hongër? Ta hongë për shka? Ku ta hongë të bullam bark? Ta hongë të bullam bark, ta hongë. Në shka bire i rëmë të fshita, u dinë se frita. Vishë rrasë, plaku, që ke adri, që të plaku. Në rëj palu në plakë, që s'ka të lakë, bire të tërë në logo vetë e i fshidur. Hajtë.